Ata që promovojnë dhe që mbilin dhun, ata që dolin prej fes, nuk janë musliman? Nuk ka terrorist islamik, sepse islami nuk ka terrorizm. Zoti nuk ka terrorist. Është një thonjë e mirë filozofike, thëtë nona është personi i vetëm që dë fëmijën e vetë ende pa e parë. Dhe fjala jote në fëmiri, dhe në rini, dhe duke u plak, dhe në pleshni, oj nanë këmë e kanë. Ata që nuk e qujtë mirë me nonë, ose me grua, e kanë venin gjami hoqë? Fetarisht nëse print nuk ta bojnë halal, atëherë nuk e di këto punë tjera qështë i pranë zote. Këta që i bojnë karikatura hoqë me i vra, a lehut vrasja? Gjama dikush që kanë botë mundet me kriju në njëri. Mashallah. Përmende friken, pse njerëzit kanë frikë nga vdekja hoqë? Se pyetjet e duke ba shumë thella dhe dojnë shumë ko me spjegu. Kë kapuç është i traditës tonë. A mos po dojnë edhe që ta me ne i marrë në UNESCO të tjerët me ne i fut?